Në munges kuorumi, as nesër nuk do të mbahet seanca në kuvent. Kryetari institucionit Ligjvënës Talat Xhaferi provoi që të siguroi kuorum me opozitën duke realizuar takim me shefat e grupeve parlamentare, por nuk arriti sukses, pasi e njëjta u pengua nga vëmëroja opozitare. Kërkesën e këtij të fundit Xhaferi e quajti si ultimatum dhe në prononcimin për media, tha se asnjëherë nga askush nuk ka pranuar ultimatume. As personalisht dhe as profesionalisht, prandaj nuk e pranon një kërkesë të tillë. Ai më tej tha se do të presë edhe disa ditë, deri të ejte njëri nga deputetet që është në izolim, duhet të kthehet dhe pastaj do të përgjigjen si shumicë. Për fat të keq, punimet po shkojnë në drejtim të kërkesave ultimative, kushëzuese, mbi të cilat kërkesa nuk mund të kaloj për faktin që as personalisht, pa as si institucion kryetari parlamentit, nga as kush, derim tani nuk kam pranu ultimatume dhe kushëzime për punën dhe aktivitetin tim qoftë personal, qoftë institucional si kryetar parlamentit. Kryetari grupit parlamentar DVMRO DPMNE-s Nikola Miceski akuzon bashkëtitë në pushtese po e bllokojnë sjelljen e ligjit për pakon e 5 të masave ekonomike. VMRO DPMNE propozoi që të caktohet seancë e veçantë në të cilën do të rishikohen ligjet që kanë të bëjnë me masat financiare në aspekt të pandemisë dhe të kalojnë ligjet e paketit të 5 të masave ekonomike. Nëse vërtet do të kujdeseshin për shëndetin e qytetarve, nuk do të refuzonin propozimin ton në mënyrë eksprese për t'ju sjellë këto ligje. Ato po e përdorin këtë paket, sepse din që nuk kanë kuorum, diçka që është obligimi tyre, por duan që ta përdorin opozitën që ta sigurojnë kuorumin dhe në seancën e caktuar për nesër të votohen edhe ligje tjera të dëmshme, për të cilat duhet të debatohet. Nga LSDM-ja qeveritare akuzojnë VMRO-n se nuk është njerëzore dhe humane të kërkohet shumicë në këtë kohë pandemi. Kjo shumicë parlamentare ka shumicën e nevojshme për të funksionuar. Puna e kuvendit nuk mund të shihet, sidomos nga numri i deputetëve të nevojshëm të shumicës parlamentare në situatën e pandemisë botërore. Është jo humane dhe jo njerëzore. Koordinatori i grupit parlamentar të koalicionit Aleanca për Shqiptarët Alternativa Skënder Recepi tha se pushteti po mundohet që ta njollos opozitën shqiptare për bllokimin e të gjitha ligjeve, përfshirë edhe ato të pak ose pest. Prandaj, për deblokimin e kuvendit, propozova që shumica, pasi që në deklaratat e tyre televizive, vazhdimisht thonë që kanë edhe ata propozim ligjë për shtetësi, unë u bëra ftesë publike aty në koordinim, le ta sjellin propozim ligjin për shtetësi që kanë ato, nëse vërtet e kanë, dhe propozim ligjin tonë ti harmonizojmë në një propozim ligjë të përbasht, i cili mund të shkojë përbasht në emër gjithë grupeve parlamentare, por të jetë gjithmonë në interes të kategorisë qytetarë që janë të prekur, hasan dhe vesh të shurbër tek shumica, përfaqësues të dy grupeve parlamentare. Ndërpikat në rindin e ditës të kësaj seance ishin parapar ligjet nga paku e 5 të masave ekonomike, projekt ligji për mbështetjen financiare të personave fizik që kryen veprimtari të pavarur të prekur nga kriza shëndetësore dhe ekonomike, e shkaktuar nga virusi COVID-19, për muaj shkurt dhe mars 2021, projekt ligji për mbështetjen financiare për pundhënësit e prekur nga kriza shëndetësore dhe ekonomike, e shkaktuar nga koronavirusi për pagesën e pakave për muaj shkurt dhe mars 2021.